Ulja e numrit të zgjedhësve në qendrat e votimit dhe procesi i shpejtë i numërimit të votave ishin dy nga treguesit më kryesor që bën që procesi zgjedhor i 23 qershorit të shënonte tregues pozitiv në demokracinë e vendit. Në këtë mënyrë ka vlerësuar procesin zgjedhor të 23 qershorit shefja e misionit të vëzhguesve të OSBE Odir, Koni McCormack, gjatë një takimi me kryeministrin Sali Berisha. Zonja McCormack vlerësoi pozitivisht organizimin e ditës së votimit, duke theksuar se zhdukja e radhve në votim, si pasoj e uljes së numrit të zgjedhësve për qendër votimi, ishte një përmirësim i dukshëm. Ajo u shpreh se procesi i numërimit shënoi gjithashtu përmirësim. Për këtë arsye, tha McCormack, ky proces tregoi pjekurinë e demokracisë në Shqipëri. Nga ana tjetër, kryeministri në largim Sali Berisha vlerësoi punën profesionale të vëzhguesve të Odir në zgjedhje, të cilët sipas tij ishin element themelor për garantimin e transparencës dhe të besueshmërisë së procesit zgjedhor. Kryeministri e shmoi procesin zgjedhor me standarde të larta dhe të civilizuar, si dhe vlerësoi pjesëmarrjen e lartë në votim. Berisha u shpreh se numri i vogël i ankesave, i cili i dedikohet një procesi numërimi jashtëzakonisht transparent dhe të rregullt, është tregues për cilësinë e lartë të këtyre zgjedhjeve. Po ashtu, shefja misionit të vëzhguesve të Odir u takua me ministrin e jashtëm Aldo Bumçi, ndërsa palët vlerësuan procesin zgjedhor të 23 qershorit si të suksesshëm. Në këtë takim, të dy bashkëbiseduesit nënvizuan vullnetin e përbashkët për të vazhduar bashkëpunimin në të ardhmen.